është ato rrit kaluar foli për mungesën e një strategjie kombëtare në nivel nacional. A mendoni se kjo është detyrë e çdo shqiptari apo një radhë në radhë të parë detyrë e shtetit dhe politikës shqiptare? Po, pyetja dhe shqetësimi është shumë i drejtë. E kam ngritur edhe herë të tjera dhe nuk është vetëm shqetësimi im, por është një shqetësim që buron edhe nga poshtë, nga masa e shqiptarëve, por që është konstatuar dhe deklaruar shpesh herë edhe nga një pjesë e elitës inteligjencës shqiptare, që kombi shqiptar në kushtet që e solli historia e tij tragjike, sot ndodhet aktualisht i toptuar në 5 shtete dhe në 8 pjesë. Dhe në këto kushte, persekutimi, në këto kushte të coptimit, të shpërdurjes, po pse jo dhe të diskriminimit, ku në dekadat e fundit ne pësuam edhe genocide, si që është rafti i luftës në Kosovë dhe në Maqedoninë e Veriut, pra në këto kushte, ne nuk kemi një strategji kombëtare që tjetë një institucion, që tjetë një dokument institucional juridik me fuqi fundamentale, kushtetuse, që tjetë një dokument i detyrushëm për institucionet shqiptare dhe për lëvizjen patriotike, pse jo dhe të institucionit të shoqërisë civile, në mënyrë që t'i shërbejmë hapasapi mbrojtjes e interesave kombëtare të popullit shqiptar. Shpesh unë dëgjoj nga, si që dëgjojmë të gjithë, nga politika dhe nga institucionet, nga njerëz që komunikojnë me opinionin e gjerë, por dhe në takime dhe kontakte të niveleve institucionale, të niveleve akademike, që shpesh flitet për interesat kombëtare. Kjo është ndjenjë ligjshme, sepse çdo popull dhe çdo kohë ka interesat e veta kombëtare. Po ne këtu po flasim për interesat kombëtare të popullit shqiptar. Dhe të flasësh për interesat kombëtare dhe në krahun tjetër të mos dish ti kesh të formatuara, të institucionalizuara dhe pse jo dhe të gati-gati të miratuara, por të qenë të detyrueshme për punën dhe programimin afat mesën dhe afat gjatë strategjik të institucioneve shqiptare për ti mbrojtur dhe për ti plotësuar këto interesa hapasapi, kjo është një përgjegjësi e madhe. Po, kur nuk i ke dhe nuk i di, nuk ke se çfarë të mbrosh. Dhe në këtë botim është thënë shkurt dhe mbi të drejtë, sepse është bërë një përpjekje që duke u mbështetur edhe në përvojën dhe në trajtimin që i bëhet interesave kombëtare në dokumentin e strategjisë sigurisë kombëtare, në këtë botim interesat kombëtare kanë marrë një natyrë pak sa më ndryshe, një natyrë të institucionalizuar dhe me hierarki, pra me hierarki, për të kuptuar se cilat janë interesat kombëtare madhore të popullit shqiptar, por dhe interesat të tjera që mund të quhen të nivelit të dytë, por që janë shumë të rëndësishme dhe ato dhe shkojnë në harmoni me këto interesa madhore për të plotësuar rast pas rasti dhe hap pas hapi në historinë tonë të re për të plotësuar ato nevoja dhe kërkesa që shkojnë me aspirata dhe dëshirat e shqiptarëve kudo në territore shqiptare dhe në emigracion dhe në diaspor. Pra, kapitulli interesave kombëtare është shumë interesant, sepse aty ne gjejmë dhe gjëra që vërtet koha i ka zvarritur, koha gati-gati në disa raste dhe i ka ignoruar, padrejtisht, dhe dëmet që janë shkaktuar nga politikë bërje të këqija, qoftë në Tiranë, Prishtinë apo në Shkup, nuk kanë bërë gjë tjetër veç se i kanë konsumuar kombit shqiptar, popullit shqiptar, institucioneve shqiptare, i kanë konsumuar kohën dhe energjitë. Dhe kjo është e pafalshme. Dhe sigurisht është një përgjegjësi e lartë e politikës shqiptare. Në raport me interesat kombëtare, sigurisht ne e kemi për detyrë që të përcaktojmë dhe të gjejmë situatë dhe atë që quhet thëmbra e Akilit, në plotësimin dhe në vlerë dhe në potencialin që kanë këto interesa shqiptare. Dhe ne thëmbrën e Akilit kurdo, ne e kemi kuptuar dhe e kemi thënë hapur dhe e kemi dhe sot, kurdo është thjesht paraqitja, forma, vullneti, prezenca, vendimarrja politikës shqiptare.
Pra në kjo se sot ka një problem të populli shqiptar, problemi ti më i madhë dhe më madhore është marrëdhënia që ai ka me politikën shqiptare. Sepse këtu pikrisht ekziston, qëndron ajo krizë e thellë e besimit, në që na qonë ne hapas hapi dhe në çdo rast, qoftë në politikat e brendshme, qoftë në kontaktet e ballafaqimin me politikën ndërkombëtare dhe me interesat ndërkombëtare, na qonë ne hapas hapi në dështim. Kjo është e pafalshme. Atëra, cila është përgjegjësia e politikës shqiptare në vendimarrjen e saj përballë interesave të komit shqiptar? Tu ka një pikpyetje të madhe. Përpjekjet që janë bërë në 13 kapituj të këtij botimi janë si thosh një strukturim. Strukturim. Gati-gati i plot i atyre elementëve kryesor që duhet të ketë një dokument i tillë me vlera fundamentale. Kapja e problemit, duke bërë një ballafaqim me disa refleksione shumë të rëndësishme që janë sot në geopolitikën dhe geostrategjinë globale, dhe ku është pozicioni i kombit dhe i popullit shqiptar në raport me këto zhvillime, është një kapitull interesant sepse aty nuk lihet pa u kuptuar dhe pa u vënë pika e kontaktit dhe me këtë që po ndodh realisht në planet, në çështjet globale, me një përplasje të madhe, midis doktrinave të cilat diku ato kanë dështuar, po diku kanë dhe sukses, po të kemi parasysh doktrinën e Huntingtonit për çështjen e përplasjes së qytetërimeve dhe kulturave dhe nevojës së ripërjes një rendi të ri botëror, e përplasur kjo dhe me doktrinën e globalizmit të hedhur në vitin 2005 dhe që ka dhe ajo efektet e veta, por dhe me këtë situatë komplekse që është krijuar për shkak të pandemisë, dhe ne shikojmë refleksionet që vijnë mbi kombin shqiptar, mbi shtetet shqiptare. Këtu ka një deklarim shumë interesant të kokës së diplomacisë botërore, Kissinger, i cili në një prononcim që ka bërë, do të them, këtë vit, bëhet fjalë për personifikimin e popujve të mëdhenj, kombeve të mëdhenj, kombeve do të thënë që kanë ato perspektivën e tyre, por vjen dhe një term si rastësisht ashtu. Kombe dhe popujt të padobishëm. Atëherë ky është një problem i madh, sepse kjo del nga një personalitet që deri sot mbahet si pikë referimi për çështjet e politikës dhe diplomacisë në nivel global. Atëherë ju t'i ashtuar në vitë drejtë. Ku e rështojmë dhe ku e pusim vetën e shqiptarët, a mos valë dhe ne jemi të rështuar të popujt dhe kombet të padobishëm, dhe në fundit kush janë këta popuj dhe kombet të padobishëm? Pra, ka gjërat të tila në padofakim me qëndrimet e këtyre ndaj doktrinave me efekte globale, për të vajtur atje ku i themi një pika rëndesës dhe pika e kontaktit me nevojat, interesat dhe ekzistencën dhe ardhmërin pikërisht të popullit dhe të kombit shqiptar. Në fundit, kjo është ajo që ne na intereson. Pra, njësë nga kjo, është kaluar në mënyrë me një analizë shkencore, por dhe me një racionalitet për raportet që duhet të mbajmë ne, politika shqiptare, në raport me aleatin strategjik, ose me aleatët strategjik të natyrshëm, me aleatët tjerë të natyrshëm, por duke pasur parasysh edhe kush janë realistë dhe kundërshtarët potencial të kombit shqiptar, që shpesh ne i themi që i kemi armiq tradicional edhe sot që flasim bashkë. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Pra, raportet midis armiqve tradicional, miqve dhe mbështetësve, aleati strategjik, duke pasur parasysh që këtu janë tre fuqi të mëdha vendimarrëse, kemi Shtetet Bashkuara të Amerikës, kemi Bashkimin Evropian dhe përballë kemi edhe një Rusi agresive që rreshtohet që nga traktati Sho Stefani tek te rreshtohet në një armik tradicional i kombit shqiptar. Dhe ne kemi shumë pasoja nga qëndrimi agresiv e kupton anti-shqiptar, po dhe anti-europian i pjesës Europës ruse. Pra, e thënë shkurt, kjo lidhje që është bërë me problemet globale, ne
na jetë të kuptojnë që politikë bërja shqiptarë, politika dhe diplomacia, vendimarrja në këto dy fusha shumë të rëndësishme, në raport me faktorin e jashtëm, duhet jetë një sjellje shumë korrekte, duke pasur gjithmonë për bazë mbrojtjen e interesave kombëtare të popullit dhe të komunitetit shqiptar. Që fatkeqësisht, kjo nuk ndodh. Atëherë këtu janë vendosur disa raporte të drejtë për drejta. Për shembull, marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, marrëdhëniet me Anglinë, me Gjermaninë, që janë me Francën, që janë fuqi të mëdha të Bashkimit Evropian. Po pse jo me elementët e asaj që quhet grupimi i vendeve të Visegradit, ku në qendër është si thua dinastia e Habsburgëve që tradicionalisht ka qenë në mbështetje të interesave të komunit shqiptar. Pra, duke ardhur dhe më afër, duke pa parasysh shtetet e Ballkanit, po duke ardhur dhe më afër, duke pa parasysh edhe atë termin e ri që ka dalë tani, shtetet e Ballkanit perëndimor. Që për mua është një term i gabuar, është një term copëzues dhe që buron nga doktrina e globalizmit. Pra, pa në këto raporte, për posë kësaj, kemi dhe një analizë tjetër shumë të detajuar, që ka të bëjë veçanërisht me raportet dhe marrëdhëniet politiko-diplomatike që duhet ketë shtetet shqiptare dhe kombi shqiptar me faktorin përfaqësues të shtetit të Turqisë të interesave të tij në drejtim Ballkanit. Është një çështje shumë e rëndësishme dhe shumë e lakmuar sot midis opinionit, inteligjencës dhe politikës shqiptare. Pra që na jep një, si thosh, një pasqyrë tjetër që ka specifikën e vetë, sepse nuk mund të gjykohen sot raporte midis kombit shqiptar dhe Turqisë mbi bazën e do dhe ndikimeve dhe paragjykimeve historike. Ato kanë qënë dhe kanë vlerën në asaj kohë, në kushte dhe në rrethanat të tjera, po sot në kushte dhe rrethanat të tjera, të zhvillimeve geopolitike, me tendenca moderne, nuk mund të pranojmë ne që jemi akoma dhe ta konsiderojmë Turqinë si një vllaj i madh. E kupton? Dhe përballë presioneve, përballë diversitetit kulturor, përballë diversitetit financiar dhe ekonomik, përballë diversitetit fetar që merr një si thua një përparësi, ne ta nënshtrojmë politikën shqiptare e kupton në mënyrë të tillë që kjo është e pafalshme. Atëherë duhet të vendosin raporte të drejta. Diku aty është thënë që në qoftë se për shembull në këto raporte me politike dhe diplomatike, kulturore, marrëdhënieve financiare, ekonomike që kemi, edhe pse jo dhe ushtarake me Turqinë, si një vend potencial i fuqishëm, në qoftë se për interesa madhore, kombi shqiptar do të bëhet si thosh bashkë gjithë popullsia shqiptare atje ku jeton, për të mbrojtur interesat e veta dhe përballë një si thua ti bëj një blokad frymës së neo-otomanizmit apo të si, të asaj që quhet frymës politike të islamit politik, atëherë faktori shqiptar nxjerr ndikimin turk jashtë Ballkanit. Dhe ky është një veprim dhe një qëndrim potencial i kombit shqiptar. Pra ne, duke mos ditur fuqinë dhe forcën e asaj që kemi dhe që përfaqësojmë në vendin dhe në territorin gjeografik dhe gjeopolitik ku jetojmë, ne do të shpërbëhemi për shkak të vetë shkurëbërje së qëndrimit dhe politikë bërje shqiptare. Pra, këtu ka shumë element, po në marim rastin tjetër, për shumë, sot flitet pak për ndikimin që duhet këtë dhe që në politika shqiptare dhe diplomacia duhet të vetroj për qështjen e prezencës faktorit bulgar në Balkan, në raport me shtetin e Makedonisë veriu. Pra, ne nuk e trajtojmë këtë, kur dhjetë që faktori Makedon mund të bëhet një sandwich midis presionit të politikës bulgare dhe presionit politikës shqiptare në mënyrë që të drejtat e shqiptarë në brenda kësaj republike e kupton të vlerësohen maksimalisht. Të shkohen deri atje sa të ndryshohen dhe preambula e kushtetutës së Republikës Maqedonisë Veriut e tjera e tjera. Sepse ai shtet qëndron në këmbë, sepse duan shqiptarët që ai shtet të qëndrojë në këmbë. Në qoftë se faktori shqiptar do të mbajë qëndrim tjetër, dezintegrues, pra do të mbajë qëndrim agresiv, atëra i kthet në një teren konflikti, di që nuk i intereson askujt. Pra, ai nacionalizëm agresiv makedon që sot vepron dhe nëpërmjet akademisë së shkencave dhe institucioneve të përfaqësimit,
duke pretenduar për majorancë, është i papranueshëm për ballë tolerancës, qetësisë, maturisë, që çfarë faktori shqiptar, i cili është elementi më i rëndësishëm shtet formues, jo vetëm për çështjen e Maqedonisë së Veriut, por edhe për paqen dhe stabilitetin e sigurisë në rajon. Atëherë, bashkëveprimi midis diplomacisë, politikës bullgare dhe shqiptare, këtë pjesë do të thotë ultranacionaliste që ka marrë një megalomani kaq të madhe, e ngjesh si sanduiç dhe ata të rinurt, dhe të punojnë mirë dhe të bashkëveprojnë, sepse ekzistencën e kanë fal faktorë shqiptar. Pra, gjëra të kësaj natyre, që lidhen me, si thua, refleksionet e politikës globale dhe europiane në raport me Ballkanin, po mbi të gjitha me interesat tona, duke i parë me shumë gjerktoci, mbi bazën e analizës së të gjithë faktorëve dhe prus, ne mund të dalim në përfundime shumë të drejta, që mund të jenë pika orientimi për politikë bërje shqiptare. Të mos harrojmë dhe një element tjetër, që ja vlen që të theksohet, askush deri më sot nuk ka marrë iniciativën, nuk e di arsyet, por fakti që ndodh, që të bëj matricën e veprimit të, si thua, të shtetit dhe interesave ruse në Ballkan. Dhe veçanërisht pasoja që shkarkohen mbi popullin dhe mbi kombin shqiptar nga kjo ndërhyrje. Askush nuk mundon ta bëjë. Por mos harrojmë që në qoftë se ndonjëherë si thua kalon në interferim çështja e një rreziku ushtarak të Rusisë, unë këtë nuk do ta pranoja. Sepse sot doktrina e re ruse nuk i djegët apo, por ecën në mënyrë shumë të sofistikuar dhe të planifikuar për të plotësuar interesat e saj në Ballkan. Dhe politika shqiptare dhe inteligjenca dhe akademizmi shqiptar ende nuk është në gjendje që të thotë matrica e veprimit janë këto drejtime kryesore dhe ne duhet kemi kujdes e kupton për të pavarësisht se po të bëjmë ballafaqimin veçanërisht në pikpamje ekonomike dhe financiare. Depërtimi financiar rus, nëse në vendet të tjera, flasim Bullgari, flasim Rumani, flasim Serbi, flasim Bosni e Cegovinë, apo Malinezi, që ka një përqindje më të lartë, në territorin shqiptare, në Kosovë, në Republikën e Shqipërisë, shkon jo më shumë se 10-11%. Pra ata nuk kanë pasur shumë hapësira për të depërtuar, për shkak të faktorëve të ndryshëm, po në vëndet e tjera, pra duke vepruar me të tretët, fuqia financiare, depërtimi ekonomik, e tjera, bën që ndikimi rus të jeti fuqishëm. Një drejtim tjetër është çështja e blerjes e influencave, dhe kjo është shumë e rrezikshme. Që do të thotë, në shumë element që janë edhe të drejtimit të politikës, po dhe të këshillimit të politikës, pra rrotull politikanëve, blerja e këtyre influencave do të thotë që nëpërmjet këtyre njerëzve, nëpërmjet këtyre halkave, tentakulave, të diktosh në vendimarrjen dhe në politikë bërje shqiptare. Kjo është shumë e rrezikshme. Dhe sot ne, për shembull, në sistemin mediatik hapur, jo në një pak raste jemi ndeshur me denoncime të kësaj natyre. Kur në mes të Tiranës emisioni Gabarit Moskva është diçka e lirë dhe atëherë ne duhet të kuptojmë që shikoj se diçka këtu nuk është në rregull. Pra, këto janë disa indikacione dhe ka dhe të tjera që në aspektin studimor, në aspektin dhe të planifikimit, duhet jenë në vëmëndje në politikë bërje shqiptare. Është një qështje që reflekton nga jashtë, nga politika globale, nga politika regionale, reflekton pasaj në politikë dhe jetë në brëndshme të popullit dhe të kombit shqiptar. Kjo është një kapitull shumë interesant, shumë i kopjaditur, por jo dhe i pas gjithshëm. Ju si mendoni në librin tuaj për çështjen e bashkimit kombëtar? Është ju shihni si një çështje politike ndërkombëtare apo si një çështje qendrore e kombit shqiptar? Ku mendoni se ato shkojnë të dyja bashkë? Ajo që ka rëndësi se pyetja e juaj është shumë interesante dhe vërtet meriton një lloj shpjegimi. Ajo që ka shumë rëndësi është që ne sot jemi të dominuar nga dy drejtime. Është tendenca dhe drejtimi, do të thënë rruga drejt teorisë së integrimit evropian,
një ëndër që edhe Shqipëria kërkon të antarësohet në familjen e madhe evropiane, dhe në krahun tjetër është dhe një tendencë dhe një aspirat për bashkimi kombëtar. Dhe shpesh këto dy trase janë përplasur me njëra tjetër, por janë përplasur jo në mënyrë të natyrshme, janë përplasur në mënyrë të qëndrueshme. Dhe këtu i bëhet një dëm i madh jo vetëm çështjes së kombëtare, por edhe proceseve të integrimit. Ata që kërkojnë të vënë këto dy alternativa, këto dy trase rrugëtimi të popullit shqiptar përballë njëra tjetrës, bëjnë një veprim dhe mbajnë një qëndrim antikombëtar. Ato secila kanë rrugën e tyre të realizimit. Dhe absolutisht elementet përbërës të teorisë integrimit dhe teorisë bashkimit kombëtar nuk i kundërvijnë njëra tjetrës. Alternativa shtrohet e thjeshtë, do bashkohemi më përpara në një shtet kombe, kupton, siç kemi potencialet dhe shtrirën tonë gjeografike dhe demografike në Ballkanet, dhe pastaj do futemi në Europë, apo do të futemi në Europë dhe pastaj do të pretendojmë se mund të bëjmë dhe bashkimi kombëtar. Të dy pyetjet për mua qëndrojnë. Por koha dhe zhvillimet, se si do të favorizojnë njërën apo tjetërën, kjo po aq sa ndonjëherë shikohet me një lloj skepticizmi nga faktori ndërkombëtar, dhe ne shqiptarë ndaj kësaj jemi shumë të ndjeshëm, po aq kjo kërkon vullnetin ton për të shërbyer edhe njërës edhe tjetërës në mënyrën tonë. Se për shembull, po flasim për bashkimin kombëtar. Është një aspirat e ligjshme. Unë jam pa qëllime tash që dhe shqiptari vetëm po mbeti në planet do thotë, unë e dua bashkimin kombëtar, dhe është drejta e tij. Bie fjala, nëse me vullnet të mirë politik dhe me masa të programuara institucionale, qeveria po marr vetëm dy rastet e dy shteteve të shqiptare në Ballkan, të Republikës së Kiprit dhe të Republikës së Kosovës. Do të kishim vullnetin e mirë për të zbatuar programe të tilla, do të thënë të bashkëqeverisjeve me interesa të, si thuaç, të integrimit të gjithë shqiptarëve. Dhe po flasim këtu për sistem doganar, për sisteme për çështje ekonomike, për çështje akademike, gjuhësore, kulturore, se jemi një popull me një traditë, me një histori, me të njëjta simbole dhe me të gjitha me të njëjtën gjuhë. Po kemi një kufi që na ka ndarë politikisht, padrejtisht. Atëherë, në qoftë se vullneti i mirë të dy qeverive do të kishin të zbatonin programe konkrete me zgjidhje dhe me përmirësime për jetën e shqiptarëve në të dy anë të Drinit. Kush do të kishte të keq këtu? Atëherë do të vinte një moment që vetë Europa do thoshte, po ju shqiptarët çfarë flisni për bashkimin kombëtar? Ju atë kufirin në grupin e Morinit të keni kthyer formal dhe ato hujtë aty kufiri keni hedhur në Drinin e Bardhë. Flisni ju për bashkimin kombëtar, ju e keni bërë. Pra shikose sa të thjeshta janë problemet nga një herë, kur ka vullnet politik dhe dëshirë, dhe kur vendimarrja politike bëhet nga politikanë që e mbajnë një dorë këtu në zemër me atë dashuri, mos harroj, ashtu si kundër dhe këto pengohen. Në rastin e situash promovimit të shtetit Kosovës, në bënë 20 vjetë, ali që dhe nga akti pavarësis, vetë Europa mendoj që Shqiptarët, duke pasur dy shtete dhe duke pasur të drejtën legjitime që të bëjnë bledhje përbashkëta të dy qeverive, për programe përbashkëta, zhvillime e tjera e tjera, këta do na e bëjnë fakt të kryer, në individ do na kërkojnë heqje në kufirin. Në fakt, Evropa po shikon që nëse priste këtë që ta shumë, po shikon një pamje tjetër. Pra, këj kufi është këthyër vërtet në një barjerë që i ndanë të dy shtetët, dhe po të marrë vetëm bilancin e shkëmbimeve tregtare të Kosovës me shtetet fqinë, po temë, dhe të Shqipërisë, bilanë që i delë në favor të shkëmbimeve tregtare Kosovë-Sërbi. Dhe ku jemi këtu? Kur me zi, pas kaq takimesh të dy qeverive, me zi u hapë dhe u vendosë që të vendosë e dogane e Kosovës në Durës, dhe që shqetojnë Beogradin. Atëre me i veprim të tjilë, shqetojnë Beogradin, këtu në shtrojnë pyetja pse? Sepse këtu është puna e milionave e guptonë që shkojnë në favor të njërit apo tjetrit për shkak të shkëmbimeve tregtare dhe të çështjeve doganore. Pra, shiko se sa ka formalizëm, deri tani janë bërë 6 takime midis dy qeverive, përfshirë dhe qeverinë e Shkupit edhe qeverinë e Malit Zi. Por kur shikon realisht në planin praktik të zbatimit të këtyre programeve,
këtu ka një zhvillim, ka një formalizëm. Kjo është e pafaqshme për të dy politikat dhe në dy anë të drejtimit. Është e pafaqshme. Nuk mund të pranojmë njerëzit sot në kushtet kur ekonomia shqiptare ka shumë nevojë për investime, ka shumë nevojë për shfrytëzimin e të gjitha asetëve dhe burimeve të brendshme, e kupton, pasurore, dhe të jetë konkurruese në tregun e jashtëm, në marrëdhënie, në shkëmbime, dhe të humbet koha dhe të humbet energji duke bërë vetëm disa gjëra, do të thënë, propagandistike që në fundit nuk i vlejnë askujt. Sepse ato lloj propagande që bëhen nga këto programe apo takime të bashkëta të tjera, as çështjes bashkimit kombëtar dhe çështjes kombëtare nuk i shërbejnë. As rritjes primës patriotizmit nuk i shërbejnë. Po ju marrë një rast të rëndot, që edhe mua vjen rëndë që e përmën, por është një fakt që në rastin kur janë konfliktuar politikanë elit në Republikën e Shqipërisë dhe në Kosovë, ka rënë komunikimi me distyre në nivelin e rrugës. Atëra çfarë duhet me ndojë unë shqiptari e thjesht, që shikoj me besim nga politika në Tiranë, në Prishtinë apo në Shkup, dhe kam një astirat brenda vetes, në lidhje dhe me pyetjen që bëtë ju. Pra, shkose sa e thash këtë jo për të qënë pesimist, sepse nga natyra edhe unë vetë jam një pesimist me përdoj. Pra, nga zhvenimet, nga dështimet që kemi pasur në këto 30 vjetë, sigurisht krijohet një lloj pesimizmi brenda vetes, po kur asnjëherë tek ne nuk humbet shpresa. Sepse ky kom, sido që ka pasur luhatit e veta në rrugtimin e tij tragjikomik në çështjen e rrugës historisë, prapë si duket një fuqie, si thua që mbi natyrshme, si punë antelt, e kupton, nga toka, apo nga hiri vetë, është ngritur dhe dora e Zotit i ka thënë, urrëzove, çohu dhe një herë, sepse duhet të çohesh. Dhe kjo ka ndodhur në shumë momente të historisë tonë. Dhe unë besoj dhe shpresoj që edhe në këtë situatë të vështirë që jemi, dhe dilësimi i faktorit të brendshëm dhe veçanërisht shqiptar, që duhet mbështetet tek inteligjenca patriote dhe tek njerëzit patriot që e duan këtë vend dhe këtë kom pa grada dhe shpërblime, pa interesa, por që e duan me shpirt. Pra, jo vetëm kaq, po dhe të shqiptarve që janë jashtë territoreve shqiptare sot, dhe që përfaqësojnë diasporën dhe migracionin, dhe që janë një rezerve jashtëzakonshme, e fuqishme, për të ardhme në këti kombi, ne asnjëherë nuk do të na humbas shpresa që ky komb, përderisa ka kaluar periudhën e mbijetesës, ky komb do të gjejë rrugën e tij edhe për të bashkuar dhe për të konsoliduar në një shtet komb ku të jetë vetëm emri Shqipërinë.